can defy you, my heart. Që edhe djelit jam e rana, kur më vjena jam kërmen, nuk më zirë dhe një ven. Trubi zajër si selvi, kur e srugës si mafio. Mi hone, mi hone, mi hone, mi hane loçka je. Mi hane, mi hane, oj mi hane, utra nova vrri. Një dit mi hane në pash me kule, në koke kisha min me lule. Sa e miri thash po mdukësh, kisha majt veç në tullbukën. Trupi zajër si selvi, kurec rrugës si mafio. Shka je mi hone, rarara, mi hone, rarara, oj mi hone, mi hone, loçka je. Shtemi, qëfar note sonte. Personi i parë nga Partia Demokratike e Kosovës, përbalë me mu, kokën kokë. Trolla në momentet njëtë, besave mund thotë edhe në histori, kur një person i cili ka sjellë revolucion në botën e artit, njëkohësisht arrin të bëhet edhe simbol i komplet një gjenerate, i një rinjet, një fryme, një partije politike. Edhe mbi gjitha ato është një djalë i ri bukurosh, që të pak të anvajzat që nuk e ka ndashtën që qytet ku jo më rriton, e? Edhe e du në gjithë, është taj djalë i dali mamit, djalë i dali babit edhe i krejtve. Po është edhe ikone besnikris, këto e dim krejt, edhe një farë maturise, një farë sharmit të matur që i thojnë natë botën e femnave, edhe shumë virtyteve tjera që sonte do t'i flasim me një mikë shumë të vjetër timin me Memli, Krasniqin. Memli, mirë se erdhe. Mirë se gjitha dhe linë. Falim di. Më kuqë që të ashtë në fillim të emisionë. Jo, kjo është ajo që e kom menu gjithmonë për ty, po kësë mi gëdhon parët, kur me ta thonë. Po për haj pare. Gjithmonë e kom thonë. Falim dire për blesimin. Memli, unë të kom shok prej se di për vete, për mdo këtë... Kjo gjama të, së përbaldojmë sovjetik i bo. Jo. Aste asun. Nisan kurs të kom pytë, pse ke hymë politikë, që ka të ka pëlqy? Do më thonë direkt në politikë, po i na, okej. Okay. Që kem ka interesu? Unë e tjena një gjeneratë, pak a shumë edhe në fëmijët e 90-ave, në Kosovë, kejtë, edhe nëse s'kemi dashmë, o marrë me politikën, politika o marrë me neve. O marrë me neve. Është edhe një thanje kështu e famshme, po është edhe vërtet. Për diri sa, fatmirësisht, fëmijët që i kanë 10 vjetë tutje sot, shqyqër, nuk janë të preokupu me politikën, edhe shpresoj që s'kanë me qenë asë në të ardhmen, të pak të njës shumë edhe ju në atë nivelin që mi kona, nëse kemi pas atë fatë, sepse jemi rritë në kohën në shta matë fështirë, për venin edhe për familje tona, për popullin tonë. Kështu që dasht e padasht, o bo politika pjesë e jetës se cilit, po ma mërmenja, dikujt ma shumë, dikujt ma pak, edhe ka pas ndikimin edhe në rritjen tonë, edhe në pjekjen tonë, edhe në karakterin tonë.
nashta unë edhe për shkak të familjes edhe për shkak të angazhimit të babit qysh në fillim në politikë kom pas edhe një dozë shtesë. Por që na kjo më ka rrit pastaj edhe interesimin edhe tek pjesa e studimeve akademike të mia. Po para se më mrrit kjo, realisht edhe muzikën e kom pasur në fund lloj angazhimi ose aktivizmi politik. Duke qenë se shumicën ndërmuese edhe të kongëve që kemi incizuar në vitet 90, po veçanërisht pas, kam pas një farë fryme sociale dhe politike dhe kam folë për probleme dhe për fenomenet dhe shumë prej aty në kongëve kanë qenë menimet mija qka është keq edhe qka mund më ndryshu, qka do të më përmirësu dhe kryesisht kanë qenë kritikë për politikën dhe për politikanët. Kësaj mi ashtu pjesën tjetër që unë pastaj kom studiu edhe shkencat politike edhe krejt, kom ardhë unë s'pakëm një përfundim që mënyra vetme ose ma e drejt për drejt, ma e mundshme për me mundu me ndryshu diçka që ka ti menon që duhet me ndryshu për smiri është angazhimi direkt politik, sepse për mes muzikës mund është me inspiru njerës, edhe ti je prej njerëzve që këtë vune dhe në mas mirë, sepse ato që i the, paka shumë blenë për ty, ti e kun ikon e asoj gjenerate dhe për në kohë shumë gjatë. Unë e thashe e rinis të komplet një brezi, jeti. Absolutisht. Jo, edhe revolucionare po ashtu, në paktu në artë edhe në skenë, në edim, unë jëmë konë, si me thonë, kështu dëshmitari drejt për drejt. Hip-hopin e ke pruti, unë e qëtojë më konë, unë jam dëshmitari këtë në sene. Edhe në e mi punë një prej njerëzve të filimit, besoj, po du me dhonë që e kom pa që mund është me inspiru njerëz, mund është me unë i mirë me atë pjesë, për nuk mund është me efektu ndryshim direkt, dhe për mu ka qenë fund një varë vendimi me një pjesë të kolegëve të mi që kom studiu bashkë, kër i kem përfundu studimet dhe me hytë direkt në politikë me qatë qëllim, me qatë ide dhe me qatë besim që mundëm e ndryshu dhe kjo është e vërtit. Tani, tjetër është që politika e ka qatë fuqi për mes pushtetit institucional me bu ndryshim, nda njëherë ma të shpejt, nda njëherë ma të kadalëshëm, nda njëherë ma të mirë, nda njëherë ma pak të mirë, po është instrumenti kryesor për me u mundu me i realizu të sot qëllimet që mundë me qenë sociale, mundë me qenë ekonomike, politike, kështë më radhe, mundë, si me dhonë, në spjeguar në shta pak ma gjatë, po kjo ka qenë, si me dhonë, në shta arsyja kryesore, dhe po ashtu për mu ka qenë një farë kalimi paka shumë i natërshëm, se pjesë e bindjeve dhe programit të temë personal, për këtë ka qenë kongë të mija, cilat, po thëmë, tankuon njën marë me temat të kësaj natyre. Mimli, qëka i kishe thonë prej kësaj perspektive ku je sëd, ati Mimlit të ritmit rrugës? A ka ndalim atë dhe? I kësha thonë mire ke posë. A, po, a! Mire ke posë gjithë. Po, na, sa e mirë kjo. Po, thonë mire ke posë, sepse unë jam i njëti Mimli, po edhe bindet e mija janë në kuptimin kështu bazik në gjajshme ose të njëta. Por nëse Mimli asoj ku e konë Mimli shumë kritik për sistemin politik, për politikën, për politikanë, për mënyrën e funksionimit, unë jam kritik halo. Edhe këmë vazhdu me qenë kritikë gjithmonë, sepse nësë kemi mëri asë njëherë të një moment ku krejtë këshë me qenë të knasën me funksionimin e shtetit, institucionet dhe me atët që mundet me u bojë. Gjithmonë këmë besu dhe besej që potenciali i Kosovës edhe i qytetarëve, i njerëzve të Kosovës është maj malë, se so kaqë. Pastaj ne mujmë me hyjë në spjegime pëse së mundet me u realizu plëtsësht, cilat kanë qenë pengesat, pështirësit, në kur s'kemi pas një, si me dhonë, situatë dhe një kontekst ku gjithë shka ka qenë ndurët e qytetarëve të Kosovës, e politikanëve të Kosovës, gjithmonë kemi pas pengesa ose limitime e tjere, por që nëse aj Mimli ka qenë kritik, unë vazhdoj me qenë kritik edhe sëtë, që që mire ka pas. Mire ka pas Mimli, a? Okej, Mimli ritmi të rrugës me flok gjata. Mimli, jam të kjo pjesa private, ende. So vje që e martu? Tregojmë pak për lidhjen me Melize. Jo martu 28 vjeq, ose ma mirë me thonë 15. Nëse, unë dhe Meliza e me martu në ceremonijin e darësme, në kemi bësë në vitin 2008, në qërëshorë, po ne kemi qenë bashkë për një periud shumë atë gjatë, sepse kemi qenë
shok të shkollës dhe ja kemi nisë kështu me qenë bashk me kalu. Nga qysh në banka të shkollore, në gjimnazin që dhe Durda. A po, a? Kështu që, që me thonë, kemi qenë bashk gjatë, gjithmonë, jemi sot e kësoj dite dhe ma mërmenja ta njetën. Po, kështu përgjigja e shkur në tyjën tonë është që martu kërim pas 28 vjetë. Të dhëti kemi pas ka 28 vjetë. A po? Po. Një gjenerat, a? Një gjenerat, një shkollë. Qëfar babi është me imli? Qëfar babi i? Qësh do këtë vetja? Nësë miri besoj që shumë përgjigja 3.000 të mi, edhe të me Lizës, po unë mene qëmë, po shpresoj që jam babi mirë, jam babi kujdesshëm, bab i cili nuk ju imponohet me menimet e veta dhe me bindjet e veta fëmijëve, po mënohet me jau krijuni hapsinë dhe mundësitë që ata me u zhvillu vetë dhe me u rritë sa më mirë që të mundën, me qenë sa më të edukum edhe dashtën edhe me pasë, si me thonë, një mendje të hapën. Jo ka qenë për mua rëndësishme, sepse unë jom rritë vetë në asë ambienti. Edhe pse barën e madhe në familjen tonë, pa dyshe me ka Meliza, gjithmonë. Me gjithatë edhe unë në pjesën e mundshme të, si me thonë, rolit tam, të kujdesit tam, mundohë me edhonë maksimum. Memle, je brez i ri i PDK-s, Partisë Demokratike të Kosovës. Tregom që shke arrit ti si një djallë i Prishtinës, relativisht i ri, kanktar, do me thonë, ndoshta, zdia muj me thonë, ko gja kuler, me arrit, me i ngjit, faktikisht shkallë të suksesit, deri aty ku je nën kryetar i PDK-s, a ka këtë diçka qysh? Fajm dire që po më thua, breziri, zdia pa këtu unë krejt, se i kom bunja 17 vjetë. Si janë shumë në politikë. Në Partinë Demokratike të Kosovës, prej kur kom hyjë dhe surparisht, edhe kom pasë një rol, po që, po dhe, mund se cilën punë njetë që e kom bo, e bëj me besim edhe me përkushtim plotë. Dhe kjo s'ka qenë për jashtim dhe sështë asë dhe kësoj ditë, kështu që... A ke pas para gjykime, po du me thonë brenda PDK-s, pse je nështë ta ke dalë pak prej kornizave që zakonisht hasën në këto partite moqme të Kosovës? Para gjykimet janë ma shumë prej jashtë, do me thonë... A po? Para gjykimet na i kemi sikur njetën përdeshme njeri për njerin, grupi për grupin, partia për partin, sepse realisht unë nështë ta arsyë një prej shtytjeve kryesore që janë bashku me PDK-n në ato kërë janë bashku, ka qenë fakti që unë e këmë pa saksisht që aty ekziston një hapsin e plot për me punu edhe me dhonë kontribut kushdo që ka pas interesim. Dhe kjo është mundësu primarisht, mas pari, prej gjithve kisha me dhonë për para zhithash prej kryetarit të tërshëm. Do me thonë, ekziston ajo mrenda PDK-s? Ka ekzistu gjithmonë. Ai vullneti me përqafu diqka që pak mandrysh? Unë kërë kom njësë, kom hy vetë, kom shku vetë i dhejti, se me thonë. Edhe me një grupë të studentave, sa për diplomum të shkencave politike në generatës parë në Kosovë. Edhe për në najkim pasë, si me thonë, në atë pasë ma shumë i marë me këtë pjesën e qasoj që ka kemi ditë, që ka kemi mësu pjesë të hullumtimeve, këshilave tjere, po pas taj unë këmë vazhdu, normal jam kysh, masi që jam këtu për i Londrës, ku këmë shku për me kry magistraturën, këmë jam futë në struktura, jam zgjedhë, këmë garu më në strukturat e rinisë në atëpo, jam zgjedhë kryetari rinisë demokratike, jam bo antari kryesisë, mas një periudë jam zgjedhë deputet, zalansë tjere, deri sa, pas taj në një proces zgjedhur në një prej kuvendeve, nëse s'ga bëjmë vitin 2013, në fakt, jam propozu dhe jam zgjedhë një prej nën kryetarve të PDK-s. Po pëthëm, ka qenë një integrim ose një hyrje shumë e letë, e cila nështë ka qenë për parave që do kënë interesantë, sepse unë ma shumë nështë është bo temë për arsye që unë kom qenë i njohur si kantar, edhe njerës e kanë ditë kush jam.
po këto është ajo që... Po që në vazhdimësi, ne, si me thonë, ajo që në ka definu, realisht është që në vazhdimësi, jo vetëm një herë ose dy herë, po qëto dytin, tretin vjetë me thonë, jo vetëm, kërë mas shumë të si cilë tjerë, të në kohën e procesës gjedore, por edhe jashtë tyne, një numëri madhe njerëzve që kanë qenë profesionistë të ri, qoftë edukum jashtë shkollum, jashtë ose mranda, ose që kanë bodi shka, ju kanë bashkan gjitë, për të kësë dhe gjithmonë e kanë pas hapsinë në vetë, qoftë në institucionet, qoftë në organizimin partijak, qoftë në kuvend Kosovës, qoftë në qeveri, në pozicionet të rëndësishme. Po, po, a, saksisht për shkak se PDK-ja ka qenë një parti, ose ndoshta është ende një parti, e cila identifikohet ma shumë me luftën, identifikohet me luftën, me gjithate në momente caktume, saksisht PDK-ja nuk ka hezitu që në poste qeveritare, bukur transishme, të emrojnë profile politike, që është i yti, i Abelard Tahirit, i Vlora Qitokut, i Urani Smajlit e tjera. A është kjo paradoks në shta, pomenoj ti, Vlora, Urani Smajli? Paradoks është me menu që është paradoks, sepse PDK-ja është e vërtit që në ADN-në vetë ka ushtrinë qëllirimtarët Kosovës. Po. Dhe ka rrjedhë si proces pas procesit demilitarizimit të UÇK-s mas përfundimit luftës. Dhe në pjesa e marrëveshjes së demilitarizimit ka qenë që domethënë pjesa politike transformohet në parti politike kështu me radhë. Dhe ne ngurremi që e kemi, si më thonë, trashëgimin e asaj pjese edhe në kuptimin formal, edhe në kuptimin zyrtar. Po PDK-ja përveç që identifikohet me luftën e lavdishme të UÇK-s, identifikohet me secilin proces transition që ka ndodhë në Kosovë. Edhe për faktin që ne kemi qenë për një periudhë gjatë në pushtet edhe prej fundit viti 2007 deri në vitin 2019. Dhe gjatë kësaj periudhe ka ndodhë krejt zhvillimet e mëdha prej shpalljes pavarësisë, krijimit institucioneve, shtëndërtimit, njohjeve, zhvillimet ekonomik, projekte mëdha infrastrukturore. Kështu që këto janë pjesë të identitetit tonë, të ADN-s tonë. Dhe po them unë nuk kam qenë për jashtim, po them ka qenë është ama e si lajmë ma i madhë në kuën kur unë jam bashku në 2004-ën për arsye të ndryshme, por që ma ne kjo ka qenë edhe vazhdojnë me qenë krejtësisht një procesi natyrshëm në PDK që ne e shohim thjesht si një gjë që duhet me ndodhë realisht me çdo organizatë, sepse që që e mësu me thonë, gjaku i ri gjithmonë ndihmon. Dhe jo vetëm i rinë mosh, thjesht, mund t'jenë edhe madh vjetër, po që e sjellin qoftë për bojën, qoftë ekspertizën, qoftë për kushtimin për me punu. Dhe është ambient, jashtëzakonisht i lehtë me punu, ka qenë gjithmonë. Partitë e mëdha, si puna e PDK-s, rëndon që lindin mas proceseve të mëlla ose në kuat proceseve transformative, nuk jam parti në kuptimin klasik që i bashkojnë një grup njerëzve që kanë bindje 100% njëjta, qoftë ideologjike, qoftë politike, qoftë të prejardhjes caktume, por thjesht janë ma shumë disa fronte të mëllaja, kështu nacionale, ku i lidhen në disa prej parimeve, ose idealeve, ose besimeve caktume, gjatë që kanë duhet dhe më PDK-n. Jo vetëm më të gënë, edhe LDK-ja ka qenë e tilë para prakisht dhe ka shembuj të partive të tjera edhe në rajon edhe në vendet tjera, sepse sjellin, po dhem, me themelimin e tyre në kohë të caktume, konteksti e imponën një farloj konglomeratit të tilë që imban të forta për aqësa funksionu. A mundemi me pa Memli Krasniqina një ditë kryetar të PDK-s Partisë Demokratike, apo ndoshta ky avancimi i trive të shkollum edhe të moderum në politikën kosovare, jo veçëm PDK, po kisha me thonë ndoshta në gjitha partitë mbyllët në një shkollë caktume. Jo, unë jam përkundër interpretimet që mund me qenë, unë jam pak ma optimist për skenën politike të Kosovës në përgjithësi, për PDK-n veçantë, sepse di ma mirë.
Një përgjigj konkretisht, unë nuk kam ambicje me bëhë kryetari për DKS. Pse? S'kom pas edhe s'kam. Është zgjidhje e jo, t'ja personale nështë? Por që kjo penges nuk ka egzistu, kur asë nuk egzistan. Dhe normalisht që ka njëherë, një periudet caktu me kohore, 5 vjeta, 10 vjeta, dhe ma shumë mundet më duke gjatë për neve që jemi pjesë e procesit ose që jetojmë, por që në zhvillimet më dha, qovë politike, mrena një partijet madhe, ose mrena një shteti, nuk janë kohë të mdhaja, nuk janë kohë shumë gjata, dhe ndryshimet apo transformimet e tila rrjedhe natyrshëm. Problemi është që me dekonstruktu pyetjen tënde shumë legjitime, i bjen që ka mendësi të ndryshme mrena partijet, që ka grupacione ndryshme. Dalime ka gjithmonë partitë mdoja, thash për arsye që mundoha me shpjegu. Por në kuptimin konkret funksionimit, këtu nuk janë relevante, nuk janë, si me thonë, transishme. Dhe përmenej fakti që, po flasë konkretisht për PDK-n, unë ka thëmë 7 vite që jam në nënkryetar i PDK-s, është një prej këtyne argumenteve që menej e verifikojnë atë që pëdhëm që nuk është as pak problematik me qenë kryetar, sepse edhe zgjedhja kryetarit, kryetarës në një parti, vjen në një proces, si me thonë, natyrshëm, ndërlidhët me kontekstin aktual politik dhe kështu me radhë. Ta zëmë momentalisht për arsye që dihem botërisht kryetari për DKS është duke ballafaçuar me procesin në dhomat e specializume, por që ushtru si dëtyrës kryetarit është Zoti Enver Hoxhaj, që në profilin e ti është një profesor, një njëri akademisë dhe i politikës që një kur shumë gjatë, i shkollum jashtë me doktoraturë të Simeon të Vienës, kështu me radhë, dhe që e thenat parazgjykimin për cilin fola pak më herët që duhet me qenë një profili caktum për me qenë pozicion partijak udhëhec. Po, mirë po kjo ka ndodhë, me ushtrusin e detyres tash kohën e fundit, dhe me thonë... Po, kontekstit tash që një ti? Po, mirë. E, kur jemi të ushtrusi detyres, momentalisht për DK-ja është me ushtrus detyret të kryetarit vetë, partisë edhe në këtë moment gjithdo parti në Kosovë i ka zhduk ato vijat e kuqe që i ka pas karshi për DK-s. Qysh ma komenton këtë fenomen, së unë vetë shumë sinqerisht për të thëmë nuk dime, komentu qka po ndodhë. Pa, kjo fletë ma shumë për parti tjera. Dhe realisht, vijat e kuqe i kanë gjithmon kur ka zgjedhja edhe i hekin si të kryen zgjedhja. Apo? Gjithmon ka qenë kështu. Vetëm që këtë herë për nuk ka qenë publike, a? 4-5 por zgjedhja, unë jumërë publike kanë qenë qëtë edhe në 2010 zgjedhja, edhe në 2014 zgjedhja, edhe në 2017. Po që këtu vija, zakonisht e manena në një gumë traktorit i fshinë krejt, e sidomos kur janë, se me thonë, në nëzërë. Dhe për une këtu e kam probleme, sepse ne kur që kemi pas vijat kuqe për kërkën, si kemi shprejt, kemi pas preferenca, edhe kemi pas kundërshtime, edhe kemi pas kufizime totale, s'keni pas. Dalime. Por qëndrimi jonë, që ne kemi shprejt një shumë herë, dhe unë personalisht në shumë debate, sidomos aty në zgjedhore, kemi thonë që nësë mujme me pas vijat kuqe ndaj partive shqiptare të Kosovës, sepse ata i përfaqësojnë dhe qytetarë. Ata qytetarë vendosin për këmë votojnë. Edhe në fund funit, ja ujapin një pjesë të legitimitetit për gjithëshëm. Dikush e merë ma shumë, dikush e merë ma pak. Por nuk mundemi neve me vendosë mënyrë arbitrare me thonë këta bojnë edhe këta zbojnë. Sepse në fund krejt e kanë ru fjo, i kanë ru lafët, e neve nasi kemi ndru. Ne kemi vendosë me konë muj me shveverisë edhe me konë smuj me shveverisë në momentet saktume. Por që është problematike tash për ato tjerat parti të cilat sot kërën njës kemi vijat kuqe dhe kur të nëllis me analizu pëse s'kam vijat kuqe, sepse dirën e kanë të pushtetit, veç. Dikush e ka për me rujt pushtetin, dikush e ka për me rëdu pushtetin. Dhe syti kanë ka PDK-ja e cilja kur nuk e ka pos qasjen përjashtuse, po thëm pa e mohu faktin që preferencat i ki me konë mund është ma letë, është me konë një majofërt ideologikisht të ke fundit. Po, se ju e thashtë edhe ma herët nuk mbahët men që keni pas në njërë absolute kufizime për keni pas preferenca dhe keni bo publike gjithmonë. Edhe, se me thonë, dyshimet edhe dalimet e kemi shprejt gjithmonë me ata
me parti tjera, por që nuk menoj që jemi në një fazë të thill ku për shkak të tekeve, për shkak të inateve, për shkak të këtyne kuteve caktume me majtë qëndrime cëllat mundin me bloku zhvillimin e shtetit. Në këtë moment, sot, Kosova është në një krizë politike dhe për flite që shumë shpejt kemi zgjedhje treja, eventualisht zgjerim të koalicionit qeveritar, me mbi cilat janë ato preferencat tua në shtë. A për flasa zgjedhje, po, apo zgjerim koalicionit? Cilën e shemat dobishme ti? Problemi është që asë njona për këtyne opcionit nuk kanë opcionit mira, fatkecështë. A jo? Jo. Unë për vete me i qitë në përshore të dy ati kanë përparësi të veta, të dy ati kanë mangësi të veta. Për shka kontekstit aktual. Ta nëzomën a priori dhe të shakon me shkun zgjedhje. Sepse kemi një qeveri komplet jo efikase, e cila ka pa mundësi me kalu çfarë do ligje dhe çfarë do vendimi në kuvend. Dhe ka hup shumisën parlamentare dhe kjo ja cënën legitimitetin. Edhe qeverit pa legitimitet jenë problematike, sepse edhe nuk mundën me zbatu ato për çka janë zotu, për të mirën qytetarëve, për nënën tjetër edhe kanë dyshimin që i përfaqësojnë shumicën që në një demokraci duhet me pas. Për nënën tjetër, cila do të ishte mangësia e zgjedhjeve në këtë kontekst ku nuk kemi president zgjedhur, është që rrezikojmë me hyrë në një cikël vicioz të zgjedhjeve pas zgjedhjeve. Sepse ta zëmë nëse mojnë zgjedhjet në 3-4 mujtë e arshëm, në asni mënyrë, asni mundësi nuk eksiston që të krijohet në këtë lloj të oponencës që eksiston me në partive, një koalicion i cili ka 80 vota, sepse 61 vota janë pamjaftueshme për stabilitet, për shkak që duhen 80 me zgjedh presidentit. Dhe nëse krijohet një qeveri me shumicën e thjeshtë, që në situatë normale zbaton krejt mandatin e vetë, tash duhet me pas 80 vota, sepse në ditën e nesërme ma zgjedhës qeverisë duhet me zgjedh presidentit. Dhe nëse dështën zgjedhja presidentit, automatikisht shkohet zgjedhje përsërimës 45 dite. Dhe për shembull, Izraeli vjetë ka pas këtë problem, kanë pas 3 pol zgjedhje, s'kan mujtë më marrë vesh, gjithmonë për ka një votës e 2 në kuvend, dhe kanë pas 3 pol zgjedhje, deri sa në fund, 2 oponentët kryesore kanë bo një marveshjet në ndamjes përgjithsisë të pushtetit, për mrena në mandatit, dhe tash pyetja e madhe është kjo, sa është kost benefiti? Pse? Sepse viti arzëm ka me qenë përzëri i vështirë, ne e përshujmë domin mas pari në shëndetin publik dhe në numri në viktimave që ne ka sjellë pandemija edhe neve si gjithë këmë botë, po domi ekonomik i cili është i prekshëm, për fatkeqësi do të vërejtë më shumë vitin arshëm. Po në anën tjetër është vështirë me arsytu vazhdimësi. Dhe a priori unë nuk mendoj që duke pa performancën e kësaj qeverie në deri tash, e cila jo veç e lenë me dëshiru, po unë vetë jam personalisht i befasum për të keqë. Nuk kom pritë mrekulli, po s'kom pritë bashkash pa aftësi dhe kash mungjes të iniciativës dhe mungjes të që me thonë proaktivitetit. Nuk është si nëj zgjidhje cila mundet me ndihmu shumë vendin në këtë moment. Dhe nuk e parashoh nëj mundësi legalit një rikonfigurimit madhë që nështë ta kishme me ofru një opcion madhë mirë. Dhe për e përmbylli, me qenë se pyte në bote konkrete, në kur s'u iki përgjigjeve. Jo, jo. A kështu, a ashtu. Nëse unë do të pyte sha, personalisht, dhe kësë është qëndrim zyrtari për të kësë, sepse një realisht nuk kemi diskutu në detaje këto opcione, me ndojmë që po egzista një varhapsine kohore për një vendimarje. Personalisht, kisha mendu që ma mirë është me uktuj edhe një arët e qytetarët, edhe me marrë mendimin e ty nëse si duhet me vazhdu të utje. Qysh po mendojnë? Duke me përmes gjedhjeve. Përmes gjedhjeve, edhe pse po thënë se cili që fletë, qoftë për zgjedhje, qoftë për vazhdim, e din sakt që në tardhmen e parashikueshme dhe në kontekstin ekzistues është pothuajse e pamundshme, mos më thonë 100%, po 99% e pamundshme
pavarësisht çfarë do rezultati që dhurë, me u zgjedh presidenti dhe kjo na çon pastaj në një borë zgjedhje. E me shkuën dy borë zgjedhje mbrana 4-5 muaje, 6 muaje për shkak të pjesës certifikimit rezultate etj etj. Mua më armendjes që 3 deri në 5 vjet mujmi apo sherrin kuptimin edhe ekonomik. Këto deshta me fyta, muj me pas në kolaps ekonomik nëse blokohet me zgjedhje këtë vend. Dëm të madh kolaps s'kisha thonë, por një dëmtim... Së është parashikuni? Një dëmtim të madh mundet me pas, sepse në momentin kur ka stabilitet politik, kërkush nuk investon. Jo investimet e huja që ato as vinë konsiderim, po dhe njerëzit në rana Kosovës nuk janë të sigur të me investu. Njerëzit nuk janë të sigur të me investu në biznese, nuk janë të sigur të me investu në pronë, nuk janë të sigur në është me blenë i banes një familje e re. Kryon një farë pofuqje traume kolektive e cila njerëzve ju shkakton pasiguri dhe veç me marrë rëmëll një pej donave që e lezuova ta shvunit bankës qëndrurë nëse s'ka bëj, për shemëll sasia e depozitave është rritë në Kosovë në kuën e pandemisë. Ta që njerëzit tojnë për qysh, se ju kanë vytë, e vërtet, po për mu, unë e këto e lezoj si ndjenë pasigurisë, sepse njerëzit njën të pasigurët ekonomikisht edhe mënohen me kursy, mënohen me hargju sa më pak. Sa më pak që hargjohet, ekonomia me kom ma keqë, do më dhonë, sepse ajo e ndikon komplet zinxhirin ekonomik edhe ndikon edhe në stagnim, ndikon edhe në recesion, sepse në recesionit që ta smuj me i pështu. Që që nuk është e letë me vendosë, mas letë është me bo slogane edhe me morë bajrakin e medalin e tonë, duhet kështu e su duhet ashtu. Po kur je në këtë punë, unë menoj që ki edhe përgjithsinë me mendu sa mund është me dëmtu venin tonë dhe jetën e njerëzve që të këtë mundë të përfacen. Po mendon që e keqja ma e vogël kishte me qenë zgjedhjet, jo zgjerimi i koalicionit. Unë po them është vështirë me i matë, sepse këto janë gjithmonë jo. Në thojza spekulative, nuk mujë me parashiku të ardhmen. Por nëse unë personalisht, atin që thujnë me të shti me zërë me vendus, po amo kjo është mendimi janë personal, unë e kësha shku në zgjedhje me s'ty në dy opcione. Mimli, a është që kjo Kosova cilës i ka kënun ritmi i rrugës? Si artist, a është që kjo qaja që e ki dasht në shta si artist? Kurs, ma merë menja që natyra njerit është me mësë më konë i knaqë edhe me lypë ma shumë. E menoj që... Sa gjeresht e njerit shqipto. Në qëre, nëse më rrimë, po përne, nëse më rrimë të një nivel, ku thu më që kjo funi, a ne nga s'ko kuptim, si me thonë as jetë as s'ko kuptim, se dishush ajo i bjen që ti i knaqën me gjithë shka, dhe unë nuk menoj që arrijet. Si e bashkën të. Njeri duhet me qenë mund që është i knaqën me pas shnetën, me pas familjen, me pas një farë rahatije, me pas një farë sigurije, një mirqenje. Se pastaj, për pjesën tjetër, mëne që gjithmonë duhet me lypë ma shumë. Kështu që normalisht që para 20 vjetë, 25 vjetë, para 15 vjetë, se cili për neve ka besu që të anëzohëm 2020 në Kosovë, ka me qenë shumë ma mirë sot që është sot. Po kjo së është përjashtim. Nëse pëtë një njerëzit në Amerikë, menimin e kanë të nxajshëm, ose të njejtë. Ata e kanë me siguri një mirëqenje, një siguri shumë atë madhe se na. Pa dyshim. Por që pritjet e njerëzve për të ardhmen e në gjithmonë matë mira, dhe menoj që ajo është, si me thonë, ajo makina që e drejton një vend drejt përparimit dhe drejt zhvillimit. Kështu që unë gjithmonë kom e besu që duhet ma shumë dhe duhet ma mirë. Kush do qoftë aj që e ka përgjithsi. Kemi pasbo një kongë 1996 me Arbi, e kemi publiku 97, një ditë do t'jetë më mirë. Po, po e mojnë men, po e mojnë men. 4 rritës besoj që e mojnë men. A ne përpunua e ere miksoje? Atëhere për ta thonë Arbi tash... Gjuna është mos për e miksoje? Mos tash që t'kongë, kur dhe që t'nguj njerëzit kanë mu pajtu me to, me refrenin s'poku. Se të gjithmonë thunë një ditë do t'jetë më mirë. Edhe sot e kësoj ditë, se cili vej neve menon edhe besojnë që ka me u bo ma mirë edhe që duhet me qenë ma mirë se sa që është. Mes karakterit rebel, tritmi të rrugës, je konë një farë kogja. Edhe të memlit politikan, që prej vitit 2007 je emru në postet ma transishme të politikës kosovare. A egziston rreziku
që ta kemi një mimli, mimli bërgjez i cili mundet me hup kontaktin me ritmet e rrugës sot që janë, me botën. Falënderit që ma bënë në pyetje, po nuk ekziston çaj rrezikisht. Jo. S'ka ekzistu kur, asmon me ekzistu se. Unë, pavarësisht njerëzit, na perceptujnë në format të ndryshme. Me parajgjykime, pa parajgjykime, me informata, pa informata, po njerëzit që na njohin, referenca më e mirë për këtë janë njerëzit që na njohin gat. Unë për vete jam mundu me qenë në njëjtë njerë për kundër ndryshimeve që ti bjen jeta, mosha, përvojat. Profesioni. Profesioni, karakteret, po që jam mundu me qenë një djali Prishtinës, që shkom qenë gjithmonë. Po, jemi jetë që ashtu, po duhet me njohët prej afer për me kuftu ato. Jam plak pak se edhe jo, një tra mu ka bu barë. Jo, jo, ha, kli, se dhe që e din që halë do këtë mirë që. Fore. Pa hajkore. Jo, ama, vala. Unë për shembull rrim me njerëz që kom njajtë gjithmonë. Më burë në që kom hup shok, veç kom shtu. Dhe kërë po flasë shok, jo shok i një. Shok jo, që kom përnime. Edhe që rrim e ta që ndoj sanët me ta. Edhe vazhdoj me usil në rrethet e njëjta, me njohë njerëz të njëjtë, më mundu me qeni kujdesshëm edhe modest me krejtë që ata. Nuk e kom leju, ose në mundu shumë, ose me leju politikën me më ndryshu, as pozitët, veçanërisht pozicionet që kom pas me përgjegjësi, jo mundu mos më ndryshu, dhe besoj që ja kom arrit, po për këtë më ka ndiku ma mirë mendja shumë edhe familja, edhe rrethi jam, sepse ku prind me njerëz të njëjtë, ti mund është me bo që ka dush gjatë jetës tonë. Mund është me pas pozita, mund është me pas sukses, mund është me pas që ka do. Pa ta të njohin ku shje dhe të mojnë me kom tuk. E unë e sot menej që mund kanë mojtë me kom tuk dhe rrethi jam. Nuk po thëmë që kisha hecë në qjel, po ata më kanë ndihmu, sepse për shok të mi në ku mujtë me qenë deputet ose minister, po para gjitha jo memli, i shkollës fillore ose të mesmes ose i dishkovit. Një edhe për Melizën, për grunë ta me cilam njëhë para se më kohën edhe ritmi rrugës. Kështu që kjo e ka pasë ndikimin pozitiv edhe me nejë që nuk e kom hup kontaktin me ritmi në rrugës. Edhe bilot e kjo pjesa tjetër mu ka lidhë ma nejë edhe pjesa e Ministrisë Kulturës një periudë, një mandat. Edhe e vazhdojme për qëllë që ka ndodhë, edhe në kuptimin e kulturës, në kuptimin e subkulturave që egzistojnë, edhe të muzikës dhe krejt tyne. Edhe sot e kësoj dite kam raportet mira me edhe me ish kolegët e këtyne hirëshit dhe me këta që jenë matrice, na. Qa po do këtë hip-hopi sot, trega? Globalishta në Kosovë, po edhe pse sot është qa që i pandigu. S'po ka edhe shumë dalim, po. S'kon, po e mira. Kur të këshirë shë pozitivisht, është që s'ko dalim, sepse na imi mënu edhe darë mësë me pos dalim me qenë hap, me trende. Mos kemi gabu, po më do këtë. Ama, unë ka vjetë që një pjesë e madhe mainstreamit në hip-hop nuk më pëlqenë, sepse ka ndryshu shumë. Qka? Tash, ka shumë... Qka o komercializua, qka? Komercializimi nuk është shumë problematik, se na edhe për para e këmë pasë... O, thjeshtë zoom, problem, këtë thë që na jeni komercial, adem... Po, po, e kemi pasë kompleks, bravo. Nësë jeni komercial, nështë i shola buhëm, adem... Po, në pa të bo kompleks kjo fjallë... Përse, përse, po i shola buhëm, se unë përboj muzikën që shpogam qef, e nësë buhët me fitu edhe për i kësojnë ap, ku me marë ma mirë. Dhe ato së shështë që i problem, po mënej që një farë transformimi që ka ndodhë me do zhanre ose sub-zhanre të rapit, unë nuk i pëlqej, nuk i ndoj. Jamaica? Jo, bet. A, qa? Të trap, për shama, avdina. Ato asë ka tekst, asë ka, si me thonë, kreativitet muzikur. Ato është një beat të tanë kongën, piskasin ka pak, i dhujnë katër më fjallë. Unë e kujtë shaqë, unë i unë pjokë se njëjtë, po menoj se... Kur gjë tjetër. Amo kjo zë me thonë që s'ka hip-hop të mirë. Në fakt, ka shumë hip-hop të mirë, po që në kuptimin e mainstreamit, po i konkurojnë këtu qëto sub-zhanre, ose nën zhanre cilat nuk i pëlqej. E për Kosovë, nëse më pytë, menoj që qaqë ka hip-hop të mirë, që unë gjithmonë kom tonë për të pak të mpejs Balkan, adin Sloveni dhe Ingreqi, në nga Travapa për para gjithë. Po, gjë. Edhe kërë konë shumë rënë. Po, e lemo tash. Për që ato thash revolucion ma herët se ju i pare që ke bo në faktikisht s'ka pas as në shtetet tjera atë Balkanit. E mbaj me shumë mirë. Soja ka pas një israelisht. Po, ka pas një israelisht, po konë shumë i pavrejqëm. Ti kesh përthuj, diqysh. Jo, po, po. Qatë so kena mujtë, në asë të dhe në të rrasë kena vasë televizion, asë qaj festival, ku pa të në shku bashkë në 96, në ka pas një mu edhe ty edhe mu. Po, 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 aty po.
Po dhe neve shumë. Po mu ma shumë, se unë dola me fustantit dhe shumë. Ti dole me jo, ti dole me majicë, vësa, me pantolla njerë. Po jo, neve nga ka nimu shumë, në faktë, qaj, që ta shqës po këtë një sëri, se u konë i vetëmi dy orë që ke mujtë me po krejtë shqiptartë. Në satelitët, dhe në konë interesant. Oshtë edhe tash, pës po shkoj këta. Në mena po, po tash, ka më tash, tash, as televizion si dole, në mas luftë, së konë me rancimi dole në televizion. Në të plis të rëtë kësë. Funi me unë të egzistojnë apara internetit. Nëse e konë të plis të rëtë kësë, se të televizioneve tira, ty e konë super, që e konë hit. Tash, kështë do me dole në televizor, tash, ja jenë YouTube, jenë Spotify, jenë Deezer, në për platforma tira. Shukat për qemë që ty në hip-hopirave sot të rega makinoj një? I kom shumë, duhur në zemër i kom shumë. Në shtë edhe një njohë në një? Pa i qëre, për shamull, tash, asë më imi dole më gjenerate rejë, se jenë që kam bu përvoj këtë gjatë, edhe pse i kom bu dhe tri, që ndolin YouTube herë masere, kështë kër në gaj në isane, ta ne talëshën, talëshën, si me thonë, rekomandimin tjetër. Mujë më smja odi tame që të njëtrive, po i kom një do reperat hatashëm kuve të fundit, që besoj me bo me ju hecë puna mirë, kanë me bo këtë fazën e re të zhvillimit. Po, une e kom bas pjesa e repit të une e kom shumë e nësi tekst. Dhe mund që ka përthu. Une që shë e kom njoft repin, teksti o konë repi. Jo biti, qaqi, o ritmi. O konë shumë rëndësi, po tani transformimi ndullë. Po shumë është transformimi madhë për 10 vjetë, sa pas më e të pyshe. Popi ka ndru shumë, edhe muzika rëk ka ndru shumë. Popi jo, qaqë popi e parë një farë vje e mondë. Ama, për mos me rëziku me harru në kënë që më pëlqenë, tani mos më mu i dhënu e më më i përmenë. Për lëtë jetë nëmë në pasë, së bëtë nëmë. Ka kësha shumë reperat mirë, edhe realisht që në shumica për ty një jenë për një matë sukses shumë. Edhe menoj që se kanë suksesin rasisht, e kanë se e para, u moj edhe kontakt me shumicën për ty një alo, edhe me të rritë, të matrisë e nëse që jëmë farë të rritë, gjysa ma shumë tash edhe jëmë prende... Paj po, i kanë kapë rritë e 4-5-at po? Po jënë edhe punëtur, jënë punëtur. Sidomës këto vitet e fundit, e kam posë edhe mundësin edhe konteksti ka qenë tjetër, na për para i kem posë 5-6 venet që kem ujtë me posë koncerte. Milicine kemi posë, edhe ata kemi posë, edhe jashti kemi posë, internetin se kemi posë. Dy vene ke posë në kejtë zvistën, ku ke mujtë me mojtë koncert. Sot i ki 20, e ki, si me thonë, Shqiprinë, Kosovën, diaspora është shumë ma e modhe tash edhe. Për me metë në këtë varë tregu që shëshëhën, dush me konë shumë punëtur. Na imi konë punëtur, për nga s'kem posë mundësi, ma shumë, sepse ka qene limitu me skena. Dhe këta që mesin, që i shetë gjithë do vitë që janë halo sukseshëm, mënoj që mesin vetë pëse janë punëtur. Unë punën ja u respektoj. Të regëm, pitona posteve që i ke post, cili në ke doshtë mas shumë ti. A i shë këthy, në shta? A i shë këthy për 24 orë Ministri të Kulturës? Va, kur përshet që ka janë të bu, po. Po? Po. Se bu, unë të kisha këthy për shatë. Kur përshet që ka janë të bu, të ma shumë në tonë më zbu. Dhe këtë s'ko të bëj me ministrën aktuale. Jo, jo. Cilën edhe këm kolegë edhe respektoj, po. Përshet një varë stagnimi. Ajtë përdu mi odonë atë benefitin që jo është pandemija, jo është kjo është ajo, po. Jo në dosane cilat e kemi një problem e shokë ka njerë kështu të pjesa e vazhdimësis institucionale që është për fatkeci, në rënë ministri, në rënë puna, në rënë prioritetet. Janë dosane që duhet me posë vazhdimësi. Dhe duhet më mënu me vazhdu ku kanë metë edhe me i qupër para. Pse ndronë kjo me emblje? A ka të bëj me personin? Apo me politikat e partijës? Ka të bëj edhe me politikat e qeverisë që është. Po normalisht që ndikon edhe personin që është aty. Unë për vete se cilin punë e kom bo me qef edhe ju më konë me i përkushum plëtsisht. E kur kom qesë alansë i qeverisë dhe deputet në atë mandat në 2007-ës edhe tash si në nënkryetari kuvendit edhe kur kom qenë ministri bujqësisë se cilin mënona me hynë të edhe me u marë 100% me mësu po edhe me u rrëthu me njerës të cilet e njojnë atë punë. Për shamull të Ministria Kulturës ju mënej që punën matë madhe bojnë profesionistat. Ti veç dush mi odhon hapsinën, mi odhon nani. Shamullun, ka ju mënu me bësh që te kultura, institucionet publiket kulturës, prioritete jam ka qenë, si me odhon përshkak që ligjit ta japat vëllëgji, me emru bordet.
edhe unë jo më ndu me gjithë ku janë njerëzit ma profesionistë mund shumë që pranojnë me që jenë pjesë asojë, mi thunë ju vazhdani, unë jam vesh sistemim shtetjes për me hu për para, mi aurit budgetin, mi u mundësu dhe jam bodo punë të mira, qoftë aty, qoftë në sport, po besoj edhe në bujtësi, në shumë sektor, kështu që s'kisha thonë këtë saat, po në cilën dhe punë, është edhe nëj punë tjetër ku kisha besu që më i me dhonë nëj kontribut për të mirë, s'kisha pritu. A kishe dëshiru në shta, ose falje, a kishe pranu një karierë politike për fëmit, ose njonin prej fëmive të? Ajo kam e qenë zgjedhje ty në. Po, ato pedim veç që shkish ragu membi, ndaj loj. Nuk e di, as për ndemi në me i pas pyt herët, së që e këshin zgjedhë për mu. Po ata kur së janë impunu, më tjeshtë më kanë dhonë mundësin veç mund me gjithë drejtimin. Edhe unë sot e kam probleme të thonë posë ju, sepse nështë ta ishin kontë mirë. Që që nëse për mu më rëndësi veç me gjithë ata ne profesion ose ne vokacion, ne angazhim që në para gjithë është aty një ofrën në knaci. Nëse se bon punën cila tjep knaci që sukses, që rezultati tjep knaci, është këgjaran, po besoj. Dhe cila do të shuft aja punë në profesion i ndërshëm, që ata i bon me një mirë dhe që është munën me dhonë me dhonë potencialin e vetë për atë punë, për mu ka me qenë ka me qenë jo veç e pranushme, po me qenë 100% së për të. Do me thonë, nuk është që kishe ndiku diçka për të mirë ose për të keqë, a? Jo, nuk ma marrë menja që do me thonë, ju kësha thonë, mirë o më marrë me politikë, asë më zgabo më marrë me politikë, por nëse vjenë dhere aty, ja kësha thonë menimit e mija, që shonë ishë, pro e në konë, si me thonë, pro e sekundë, e vendimi gjithmon duhet me, ma mermenja duhet me marrë vetë. Që e marrin vetë. Dhe, po i sholave që, si me thonë, deri kur t'ju vjen kuha me vendosjen, pjekun e për politikë, po vakë gjithë. So ki kohë me mli për familje se nuk vënohët ndyshim që je katastrofalisht i në zonën. Pak, patisisht pak, edhe nëse kohë një sen të parë dhe kryesur që është negativ të pjesë angazhimit politikë, sidomos se ka shumë njerë që mirë në politikë nivellet ndryshme të organizimit dhe kanë edhe jetë ma normale, po kur ke edhe përgjithsi ma të nalë të është pak ma eronë edhe nuk kam shumë ku edhe kjo ka qenë gjithmonë që ma vrevon pak ndërgjegje edhe munduna me kompenzu, për shamull si vjetë në kuën e mbyllis për shkak pandemis, ka qenë është asë doa traumatike, ka që po shumë panjohëna, ka qenë e fështire, ronë për njerëzit, po për shambullë në kom përjetu shumë pozitivisht, se kom qenë shumë të në knoqë në shpe me fmi. Shumë të në kuës, jo në kuën shpe, kom najt me fmi, kom pas ma shumë hapsin kuh me najt, me mësu, me i po, me i këqyrë, gjanë ndryshme, jo që si një, po të avampuna, s'kom posu një kura si distance, po ka qenë një vlerë shtume për mu. Mundona me e kompenzu në atë kërën që mëj, në qovë vikendeve, kur mëj me pas njënën për ditëve spaku të lira, me najtë më sa ma shumë me ta, ose në shpe, ose me shku dikën. Po kështu në kuptimin e jetës normale, s'mëj, sepse s'ka më rarë dhe shumë të në kohës jam jashtë deri vonë, deri në mramje. Ta ne me të pak ku, pak ku. Po, për ta, po. Me mbli, i komu në një, se cilin emision, i komu një 5 pytje shpeta për fund, s'po du me të kur syse më fojnë veqe e kishak. Hajde. A shim thaci, a ka dri veseli? S'moj me zgjedhë me s'dyve, sepse të dytë kom përvuja të gjata, me prezentin të ashtë shumë ma gjatë, po edhe me kryetarin Veseli të 6-7 vite, edhe kom punu shumë gështë me dytë, edhe dytë kanë pikat e përbashta, dytë kanë dalimet të cilat e kom vështirë me qitë në pëshore, po që dytë edhe i respektoj shumë, edhe jëmë poni në ndërumë që kom punu me takë që së mëj me ndarë alishtë. Të paka Bigi? Të pak. Pse? A veqe kanë vra?
Dhe ti kam vrë. Po, faktikisht telefoni me edhe atë kam vrë, po ai nuk ka dhënë, po më duket më pak. Jo, kam ngu shumë, Big është një pej artistave më të mirë që kanë jetu. Ka prodhu shumë më pak se sa Tupac, Tupac ka një makine e prodhimit, domethënë. Ose më i hol. 4-5 albume mas mas dhe që kanë dalë. Mas pej nga ikë. Po çaj sound, çaj tingulli i asaj kohe, ti bregut perëndimore vetë postit. Për mu u konë shumë ma i kanë shumë, ma i doshën, se konë ma melodik. U konë indikun për njëve producentave matë mirë në herë, për Dr. Drejzë veçanërisht, dhe unë edhe atëherë e kom gu më shumë, kështu që mes ty në dyve apet e zgjedi Tupacën. Paj, Dreja, gjithmonë ka prodhu muzikë si në Tupacën, më pas rritë se ka pas me të vërtet një tingull kogja nëse guxoj mi thon mediteran mos thima fell e kom një ndjenjë që ka pa unë pijem Eminemit e di gjithmonë ka pas një timbër kogja mediteran të pas po guxoj revolucionon për ne mas sepse nja 3 herë ka transformuar rapin ka transformuar fillimisht me gangster rap me NWA ma vonë me G-Funk që për mua kon shumë i kançëm sepse un kom bërë po së është që e këmgu veç rap ose që e këm posë favorit, unë këmgu shumë soul edhe R&B gjithmonë edhe sot e kësoj dite. E ata a i ka fillu, i ka semplu, i ka marrë pjesë që i ka transformu manena në qatë soundin e ri edhe ma vunë masa soj kur ka dollë në sanë tjera. Kështu që edhe për mu kërën ma i kapë shumë. Edhe nga ka ndiku edhe neve, si me thonë edhe në krimtarin tonë me Enes Preshevën atërë. Po. Për shëtë dhe të akon bërë pytje. Ska pos qare pa ndiku, pa dëshim. Lëtë mësojnë fëmija pak që une kur thonë revolucioni skenës, kulturës, me të vërtet ke bërë një fa revolucioni. Po jo veç vetë, se kena bërë na veç vetë. Nuk thashon e veç vetë, po je konë aty. Basketbol a futbol? Pa i me të ponë drejten, asë një unën. Kjeq? Ani hajtë cilat pëlqenë, ma shumë. Dhe garanski kohë, tash. Kër jëmë bërë Ministri Sportit e ditë tani, kështë që ma kanë konfirmu krejt Komiteti Sportiv, jënë thonë, kanë thonë ku edhe një arë e ardi kështë që smerët me sport. Edhe në fakt, unë tani jë morë shumë në sport. Je morë? Je morë, jo si sportist, po jë morë me problemet e tyne edhe e kemë pas në qëllim që me ndërkomtarizu sportin e Kosovës edhe më bjerë mirë që në ditën temë të fundit si Ministri Sportit, para se me ndërzu mandatin, e kemi arritë qëllimin e pranimit Komitet Olimpik Kosovës në Komitet Olimpik Ndërkomtar. Edhe ma ne jëmë lidhë shumë me sportin, po ta nëzohë me s'ty në dyve, unë e kësha s'gjellë gjudën, që se kia të heqë, se jëmë lidhë shumë me atë sport përshka këtë afërsisë edhe me... Jo, ti asë një unë, nëse se paske apliku asë një unë, në ke lujtë basket heqë. Jo, vëlla, basket s'kom lujtë, kom pas shumë që kanë lujtë futbol të veç në shkollë, filluarë, kështu edhe atë pozicionin mas mirë dhe që këm ditë me lujtë, këmë më konë golman, dhe më konë në partjerë, se kështu së qëmë konë që ngoj shumë asë njerë. Po, po thëmë me shtyrë në dyve, pa u konë heqë e kështë ashti gjudën, se jëmë lidhë ma shumë e ta përshka këtë dritonit, të majlindës dhe të asoj periudet që ata e kam pas shumë probleme dhe shumë shtirësi. Jemi mundu me punu bashkë e kemi pas sukses dhe ma nejë këmë vazhdu me qenë, se me thonë, jëmë me shtjera që jëmë kryetor në deri Federatës Gjudës, që ata më kanë ndëru me duke vlerësu dhe punën që e kemë bërë bashkë. S'pas këtë faraj. Guns apo Roses? Metallica. Metallica. Në kope mërë. Jo, Guns and Roses që në konë të mirë. Jo, jo, në nuk thash Guns and Roses, thash Guns apo Roses? Po, në Metallica. Po, të kom posë qef me i po në koncert bile. A i ke po? Dhe jo, kom posë si vjetë plan me i po në Minhen. Dhe në fund pandemija në prishë këtë planët. Ndërso, koncertin Guns N' Roses në Cyre, e këm pas biletën bashkë me një shëk, disa mu i ma erët. Mos e thuj si e shku. Jo, se ka qenë e premtja para zgjedhjeve të qërshurit 2017, nëse s'ka bëjt. Qfar zgjedhje më rejë, normal Guns N' Roses, asë që i kësha menuat. Unë këm pas që asë i po, dhe plus jo konë ribashkimi t'y në i parë, kështu si e kip. Spida ishe, me ndi. Dhe spada mu që 3 bileta kanë qenë, po 2 shukët e mi kanë shku. Metallica. Më kanë që vidët, Gonsa qashtu më kanë ikë, Metallica më ka ikë si vjetë, kush e di. A, dhe ishe politikë që tash ikin. Deputet, a ministrë.
shpëdi dyja të kanë zërësh me I ndo. Jëmë këgja I kështu I knoqën më mentalisht si deputet. Okay. Edhe... është punë me ma pak dinamikë, sa ministri. Ka përgjithësi të madhe, po puna ministrurë me përgjithësi ma të madhe. Jetë direkt. Këtu je ma shumë pjesë e krejtë, si me thonë, parlamentit, ekipit, grupit. Unë nuk I ike kështu shumë përgjithësisë kërë e marë, po edhe kështu ku jam si deputet mirësht. Mirësht, a? Po. Plus që me full drejtë, pozicioni deputetit e ka një hierarki që është majnallë realisht, sepse Apo? Deputetin e zgjedhin qytetarët, ministrin e zgjedhë kryeministri. kryeministri mund të mos me qenë I zgjedhën fare. Partia që fiton zgjedhët mund me nominu dykon që së konë garë heq. është pozicion të jepër e rëndësishëm, por që realisht nëse duhet me vlerësu në kuptimin e legitimitetit dhe të vlerës, pozicioni deputetit është ma I vlefshëm. E, unë e falenderoj Konac, që është sponsori generali e misionit tonë, falimderit shumë farat zeza, farat borda, farat lojeve ndryshme për vit 3, për dit lindje, për krejt. Me imle që kjo është krejt, që ka kom përgaditun e personte, shumë, po kom qef me më premtu që nuk është hera e fundit që kjo që I vjerë. Ta më puna hera fundit, së ardhën të tirë. Se me ty knaqet njeri gjithë. Moti s'përna bjën me najtë, po... Moti s'përna përlo. Aferin. Kemi pas për para fërkime tona për muzikë, na. Kemi pas, po edhe më pajtimet dhe më s'pajtimet. Të ke punit qashtu edhe raportet... Gjithë mund ke qenë ma racional, shqyqyr. Qashtu janë normale, po. Na, një qyshtë adhe në fillim, një jemi shumë aty. Edhe kemi kalu në faza edhe në vështirësit edhe të ngjajshme, ndryshme. Po të nga ke mungu do vjetë ashtë e këtyjë, që kur të në thirë në emision vi. Shumë falimderit, shumë, për zemërsisht falimderit. Të rëj veç sukseset sa shumë. Edhe unë e ty, veç të mirat t'i pasha, shumë falimderit. Zonja e zotri, ishte kjo krejt që akum përgadit, për sonë të ma mirë nuk ka mujtë më boju. Falimderit, shumë e ne miru pafshim javën tjetër. O ju shok, jam batok, pa dashni s'po më rok, s'jam tu mujt, n'ko me nejt, a dashni jam lujt I krejt. O ju shok, jam batok, pa dashni s'po më rok, s'jam tu mujt, n'ko me nejt, a dashni jam lujt I krejt. O qa me boj, du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një emër. Qa me boj, shoqni, kalli flak, jo dashni. Qa me boj, du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një emër. Qa me boj, shoqni, kalli flak, jo dashni. Nuk e di, vetë pori, veç vetë pori Zdia zvet, jo zdia zvet Pa dashni, zemra më kam bet Shok të mi, nuk e di Vetë pori, veç vetë pori Zdia zvet, jo zdia zvet Pa dashni, zemra më kam bet O qa me boj, du me zem Kjo dashnia nuk është veç një emër qa me boj, shoqni Kalli flak, jo dashni qa me boj, du me zemër Kjo dashnia nuk është veç një emër qa me boj, shoqni